Mirëmëngjes, miq të dashur. Jam takuar sot në këtë ditëre në ekranin Ora News për të qëndruar në hapësirën e këndit të kuzhinës së bashku me Shef Titin, edhe sot duke përcjellë një tjetër recetë për ju. Mirëmëngjes, Shef Titi. Mirëmëngjes, Ardina, mirë se erdhe. Të shikoj të buzëqeshur, çfarë do të na gatuash ndonjë gjë të mirë sot? Të shpejtë, të shijshme? Jo, më shkoj në përmend shije limonit. Ha? Kemi të bëjmë me limon sot. Ka filluar të hongër limon me mjaltë esër. Ardina, unë fillimisht do të tregoj se sot është një supë me zog pule. Kam vënë një zog pule që të marrë një val për arsye. Apo ta tregoj? Pa. E zogu në nënës vetë. Ok? Dhe cili porosia ndërkohë? 2 litra ujë, pak një luk gjelle me kryp, kështu që me krypën zotë të brojmë. Dhe kam qikoriz të zirë, një limon që më duhet plangu për të përzirë me vezën, karot. Një karot, rrëth një tuf me majdanos, kam dhe 3-4 fije selino. Dhe një kokën qepë. Qepën do të presë shumë hollë. Dhe to janë para përgatitjet për të bërë supën e pulës. Po e presim që e përna që hollë, sa do të përmbasi kur kalorës ja? Që të gatuat dhe shpejt, se normalisht koha do që 10-15 minuta që të shkri. Gjatë sa kohë, do duhet pakës ujë për shkrirë qepën. E ke të retur fare qepën? E kam qame lotë, Rudi. Jo, më zë një nga briti qajmë. Kam gati edhe selinon. Selinoja që është quajtur simboli i bukurisë dhe gëzimit në kohët e lashta. Selinoja është një nga favoritet, perimet që janë favoritet mjetë, që që... Vërtet? Që duhet jeshtë përdorue si madhi selinov, se cila ka shumë vlerat të kaliumit, të ndimon për gjakun, sistemi nervor, qartë të mira shtë tjera nuk ka selinoja. Përveç kësaj, romakët e lashtë e përdorni së bashku me dafinën për ta vendosur në kokë, për të kurorizuar fitoret e romakëve. Ja, një gjë që së tje. Ka historiku në vete dhe kjo. Kemi përfunduar edhe me selinov. Atere, bëjmë gati dhe vezin dhe do kalen te këndi. Po, gjatë të kohë. Qëpar do të bëjmë? Kjo zokti, jo, në regu, vetëm të mëlloj si shkon në lëngu me, po në mështerohet lëngu pulës, se më duon në rrëth 2 litra lëngë pulë, afer këndit, me këtë pajisjen, shtrydhim limonin. Ja. Për një herë e ka shtrydhur. Gjysma. Pra një kokër e plot. Dari në supë pak e tharët. Ndërkohë që ti po merresh pak me rrajën e vezëve, po shton piper. Piper është një piper i veçantë. Piper i kuq dhe piper i zi. Nga vjen? I freskët. Si bëhet fjallë, Ekomarket i ka gjitha. Pikërisht, tek Ekomarket dua të ndalem për të bërë një falënderim për produktet që ka mundësuar edhe për ditën e sotme dhe për çdo ditë tjetër, gjithashtu bashkëshoqëruar edhe nga falënderimi për Avex që na mundëson këto produkte shumë cilësore të shijshme e tjerë e tjerë mund të shikojmë edhe në tryezën tonë. Ndërkaq? Ndërkohë, duhet të përgatis dhe karota. E grill hole edhe karota. Kjo lloj mandoline është perfekte, e shpejt. Do të nëndimoj dhe për të dhe ngjyra supës tonë karota, sepse shohim që kemi majdanozin, kemi selinon, qepën. Okej, jemi gati. Për të zhvendosur të këndi. Njësim nga puna. Njësim nga puna me rrët 2 luk vaj. Vaj ulliri, është vaj altë si me të njëmë sot. Do të busim qepën me shumë pak kryp dhe sa të zverdhët. Bëhet qepa transparente. Mm.
shqipën e nga prerë hollë, që për arsye që të na shkrihet më shpejt. Okej, mund të vazhdojmë edhe me Selinon? E gjysma tjetër? Pra rreth 2-3 dekë të Selinoje dhe një kokoshë qep. Bëjmë kombinimin me skuqje. Ndihet dhe aroma e përhapur, ndërkaq që ne kemi kaudisur ato me njëra tjetër. Punojmë një kostisht nërsa edhe zëgu i pulës të pozien, edhe një sy dhe shkon mirë. Gjithse si, ne të ta pulojmë dhe lëngun, të që vazhdojmë programin tonë dhe sa pulat zihet profesionalisht. Në momentin që e qonë në pirunin, atëre pula është zokë faktikisht. Serinos dhe qepës që ato të ka udisë e mirë në vajnë e ullirë që kemi shtuar në figanin tonë. Edhe me karotën të tudëm. Dhe abë një zbudje para prake me vajë e krypë. Dhe do të kalojmë masën tonë në të nxere, ku do ketë mundësi të shtojmë edhe lëngun e pulës. Vaja është i mjaftueshëm për të kaluar një skuqje të lehtë. Dhe koha për tenxhere. Mund të ndihmosh pak rrudina? Ne e bëjmë masën e perimeve në tenxhere të parën. Kemi karotën, qepën edhe selinon. Duhet pak lëngë, por lëngun më duhet pak, si të lutëm? Lëngë nga lëngu ku pozinë zëgu i pulës. E, dhe të edhe dy garuzhe, me lëngun e pulës, që po esisë. Dhe është garuzhja pak e vogën, shu që... Pagun, edhe të presim që të zbuten pak me 3 qerekën e zetsis. Pula është 3 qerek e për, apo zogë dhe thi. Sa shumë e përgëdhele, vlerë nga fjallët kur ti e ke kaluar atje. Më duhet që këtë lëngu më ndimon pak rutina që të kullohet, ndërko që unë do merë me zogun, për të bërë prerjen e presim për të jedhë pjesët që ne duham të edhim, se jo, qdo gjë shkon në supë, është pak si nxehtë. Sa po e kemi ishur nga tenxherja në fakt, normale do të durosh pak të nxehtësinë, që që nge goxha rezistent pa të durash kërë të duham. Jam rezistent, më duhet të ishë lëkurat e pulis. Tjetër, më ka zi i gërgja mirë. Ku do gjarodina? Me kuptoj sepse ne nuk pritëm as të ftoj për shkak të kohës që duhet ta menaxhojmë sa më mirë. Pra e
kemi hequr, e kemi pastruar pulën e xhaketa. Nga xhaketa, nga lëkura e saj, që do të ishte edhe për supën tonë. E në të njëjtën kohë ndoshta ai humbet pak shija, po unë jam pro kësaj procedure sepse është edhe më pak. Unë dua që të bëj një diell shëndetshme. Përndryshe ndoshta visat mund të nevrikosen. Njësë ato bëjmë se qëfar të dojë qefi. Pra zogu i pulës në sup do të shkoj në pjesës atë vogla, në sopa? Sopës atë vogla, se po u bë pure, nuk duke të gjë. Kjo është kofsha, shiko, sa ka koska kofsha. Shmëvosë, e? Pra në thash zogëthi, pjesa e gjoksit është pjesa që na shërben vërtet për supën tonë. E ndërkohë një kofshisht po zihen në pak ujë. Ti mund t'i jedhësh një sy. Po. Atëherë më duhet të shikoj... E ka pirë ujë. Gati, gati, Rodina. Mund t'a jedhim lëngun. E zogu të pulës, direkt tek masa e perimeve. Ta është për i kulluar, do më duhet të shtoj dhe rreth një gotë ujë. Një ujë kemi një të ujë. Êshtë mjaftushëm? Besoj se është mjaftushëm. Kemi ki zogu, është filetu e pulës. Qapa, ka e në fije, ne kemi pas tonë stilografi. Po juve? Qapa e zu? Stilokalemi? Mori valë, për s'dyti ujë që odhëm? Po, që ose mori valë, është koha e... Okej, koha rizit. Një për s'dyje e të vockët. Atëhere, i kalem në pjesë më të vogla të filet e pulës. Bashkojmë të gjithë kofshët krahët, filet e pjesë e kurizit, sa do pak e mishë i kuqë. Bashkojmë të gjithë supës tonë. Një supë shumë e shishme premton në pamje dhe përgjatë procedurës e punës? Përshije të garantoj. Lëngu i zogët pulës, është një zogë i vogët, është shumë i shishëm. Kjo është gati për të përfunduar. Ja, shtojmë edhe pulën. Shtojmë edhe filetën. Zjarë maksimal rudina, brenda mundësive. Aroma. Okej, rudina, jemi gati në përfundim, do më dimosh qik me kapakun dhe unë do bëj... Mund më vërë që i zjarë të lutëm? Po, fatje. Okej. Duke se ka zjarë dhe është lidur mjaftë mirë. Supa ndoshta do dhe pak që të lidhe të rizi. Gjithë se si, unë të të edhe dhezën me limon. Dhe kjo të tjetë qeshia vitort për të supë. Me një ndryshojt e njura. Për së një se pën kremoze. Një valë, edhe pjesa tjetër që kam bedru, pa krokante, besoj se dhe e të zbutë për mërë në 2 minutëve.
Do përfundoj me piper të grirë, të freskët, piper të kuqe dhe të zi. Vala e fundit dhe kthemi në servire. Okej, Rodina, minutën e fundit ja dhe vala me vezën perimet edhe filetën e fundit. Duhet shumë pak majdanos. Majdanos dhe tjetra në servire. Aroma shumë e mirë. Mund ta le edhe 5 minuta, nuk ka asnjë problem. Supa jonë është gati për të provuar. Në çdo pjatë mund të hedhim sipas dëshirës. E shtojmë me pak piper dhe majdanos. Okej. Okay. Është momenti i provës. Nuk thuash për kripën. Patjetër. Piperi është gjaj i këndshëm, është piper kokor. Fantastike është aftë video. Shumë e shishme. Ato shqipiperi është... Një rezultat shumë i përritur prej me e gjatë gjithë procesit të punës. Të lumë shënduar. Të përshëndetemi me teleshikuesit. Gogja edhe është tartire limonit. Pa tjetër në tjetë limonit, shë e pullës, shë e përimeve, selinoja, karota, gjithë shka. Oke, Rodina, së bëndje tjetër, vetëm përshëndesin në teleshikuesit dhe ata që në ndikim në Facebook e recita juaj. Mos haroni të sugjeroni. Mirupafshim të gjithëve ditën e mbarë. Mirupafshim nesër.